Jo, ndohet të theksoj dy elementë. Elementi parë lidhet me Zotin Basha dhe mënyrën se si shumë nga njerëz të Partisë Demokratike arritën që të ndronin edhe votat që ai të rishte në fuqi. Dhe metamorfozën e tyre nuk ka arritë ta kuptoj sot e kësaj dite. Për arsyeën e vetme që me çfarë shikoj në Partinë Demokratike për shkak të zgjatjes pa limit pushtetit të Ramës, duket që atje lufta është më shumë për pushtet brendshëm. Kam parë artikulimin e drejtë të Mark Markut atje, dhe të bardhe, edhe kritikat e... Zotit Kulluri, Zotit Kadilli. Dhe më ka bërë çudi që atje jo vetëm nuk ekziston sensi për të reflektuar, pa ta njerës nuk e duan me Partinë Demokratike. Dhe unë i kthehem asaj tezës që ju kam thënë gjithmonë. Partia Demokratike ka mbyllur misionin e saj. Partia Socialiste është në rjesht, po dhe e ka mbyllur mision. Nuk na përfaqësojnë më. Dhe elementi dytë është me Zotin Berisha. Ka shumë non grata në Ballkan. Dhe po ta vëreni me kujdes të gjitha vendet me një lloj diskordance të vogël, nuk është se respektojnë shumë autoritet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E respektojnë vetëm në momentet më të rëndësishme, kur janë përballë rrezikut. Pra jemi dy standardësh. Absolutisht. Kur e konsiderojmë dhe jo përfaqësinë diplomatike. Nuk e besoj që shqiptarët janë popull amerikan. Por afiniteti dhe marrëdhënia që ka Shqipëria me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është e njëjtë me marrëdhënien që ka Bosnia me Shtetet e Bashkuara. Kështu thotë dhe Kosova. Aq më tepër me pjesën e pjesës serbe të Bosnjës. Çipo. Se mbarova. Kjo diferencë. Jo Kosova. Jo s'është janë nëse po merret. Jo Kosova. Ç'është kuptimi jo Kosova zotë Andoni? Kosova afrimitetin që ka me Shtetet e Bashkuara nuk kemi ne kurrë. Keni parasysh dhe shqiptarët e Maqedonisë Veriut, sepse kanë pjesë të identifikimit të tyre. Nuk them për Republikën Srpske. Janë formula të ndryshme të leadershipit politik dhe strukturat e përfaqësimit politik nuk janë të ngjashme. Dhe raporti historik i shubave me Kosovën është i ndryshëm dhe më specifik. Ndonë se së fund me i kontestuashëm dhe ju e dini. Dhe është më i thellë, dhe për këtë po ju them, që nuk është ky pro-amerikanizm si që ne e theksojmë. Dhe ky është problemi më. Dhe këthem të çështja e dytë ke zoti Berisha, është diversion mirëfilli. Në qofë se i do kishtë evidenca, të pakten nuk do e që orienton të publikun me të ashtëquetur në gjyqin në Paris. Pra teza e ti për ofertën? Absolutisht është diversion. Dhe më vjen keq që demokracia jonë, publiku jonë është në këtë nivel që thithë gjërat të tila, ose që është vulnerabël për të marrë mesajet të tila. Të thëna nga seli Berisha bëjnë diskutueshme, sidomos në kohë krize është si këto.